Pas ngjarjeve ku krimi në familje dhe dhuna ndaj grave ka njohur për masa alarmante, ka reaguar edhe prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla, i cili kërkon dënimin kapital për cilin do autor të këtyre ngjarjeve. Ditët e fundit ka pasur disa ngjarje të rënda, kryesisht të krimit brenda familjes. Këto raste në bashkëpunim me policinë e shtetit janë hetuar në mënyrë të mënjëhershme dhe ndaj autorëve të dyshuar nga gjykata janë vendosur masat e sigurisë arrest në burg. Do të kërkoj nga të gjithë prokurorët që të vijojnë të ndjekin një politik të ashpër penale, për këdo që cënon jetën, pronën, rendin dhe sigurinë publike. Në këtë mënyrë, do të vijojnë të forcohet efikasiteti i luftës kundër krimit. Ndërsa po sot në prokurorinë e përgjithshme është zhvilluar dhe një takim ndërmjet krye prokurorit dhe këshillit të prokurorëve, ky këshill pritet të vlerësojë disa prej kandidaturave që do të propozojnë për postet drejtuese në krye të prokurorisë së Tiranës, Durrësit, Fierit, Shkodrës dhe prokurorisë së krimeve të rënda. Aktualisht për këto pozicione konkurrojnë 11 kandidat, 5 për Tiranën, 4 për Durrësin, 4 për Fierin, 2 për Shkodrën dhe 4 për prokurorinë e krimeve të rënda.